Estetistët sigurojnë trajtime të lëkurës që ndihmojnë gratë dhe burra të mirë mbajnë dukjen e tyre. Gjatë një dite tipike të punës, ata kryejnë këto detyra. Caktojnë termine për klientë dhe takohen me ta, kryejnë vlerësime të gjendjes së lëkurës, aplikojnë substanca të ndryshme për përmirësim të gjendjes së lëkurës, kryejnë masazhe të fytyrës dhe terapi të ndryshme, këshillojnë dhe demonstrojnë se si duhet të pastrohet lëkura dhe të kujdeset për të, dhe referojnë klientët me probleme të lëkurës tek dermatologu. Ata po ashtu rekomandojnë produkte për përkujdesin dhe lëkurës, si dhe sterilizojnë dhe mirë mbajnë pajisjet dhe salonin. Estetistët duhet të kenë njohuri rreth llojeve të lëkurës, alergjive dhe të ngjashme. Ata duhet të kenë shkatësi biznesore, të kenë shkatësi të komunikimit me klient, të kenë qëndrueshmëri fizike, të jenë të shkatët të menaxhojnë kohën, si dhe të jenë të pastër dhe të rregullt. Shumica e estetistëve punojnë orar të plotë, por ka edhe nga ata që punojnë orar të pjesërm. Pra, vetëm në ato orë që kanë takime me klient. Estetistët përdojnë pajisje për fytyrë si lampat zmadhuese dhe avulues të fytyrëve, ata posedojnë shtratin e përshtatshëm për trajtim të klientëve, një karrocë për të mbajtur produktet e nevojshme, një kabinet për të mbajtur peshqirë të ngrohtë që përdoren gjatë trajtimeve dhe gjithashtu kanë produkte të ndryshme për lëkurë si krema, maska, losione e të tjera. Ata punojnë në sallone, zyra mjekësore, hotele apo qendra të riabilitimit bashkë me një pjesë tjetër të stafit si dermatolog, kirurg plastik dhe punëtor administrativ. Estetistët mund të jenë të vetëpunësuar apo të punojnë te dikush tjetër. Ky profesion mund të kërkojë qëndrim të gjatë në këmbë. Mjedisi tyre i punës duhet të jetë i mirë ndriçuar dhe i pastër. Për të punuar si estetist duhet të kryesh shkolla mesme profesionale apo ndonjë trajnim profesional në vendin e punës.